Bankat kanë kredituar më shumë ekonominë shqiptare gjatë vitit 2021 duke pësuar një rritje me 12%, niveli më i lartë i viteve të fundit ose 666.8 miliard lek në total. Kryetari i shoqatës së bankave Bledar Shella deklaroi se kredit kanë qenë të fokusuara më tepër në blerjen e shtëpive, turizëm dhe në panele diellore. Pritshmëritë e bankave janë pozitive edhe për këtë vit. Patëm rritjen e kredisë me rreth 12%, më e larta e shumë viteve të fundit. Patëm rritjen e depozitave me 13% dhe në tërsi, për pas shumë viteve që patëm rënje të numrit të degëve ose punojësve të bankave, vitin e kaluar patëm një rritje. Kreditimi ka qenë në disa fusha. Fushat kryesore tek individët ka qenë për kredit për shtëpi, patëm një rritje të ndjeshme të kërkesës individëve për kredit për shtëpi. Në pjesën e biznesit, turizmi ka pasur një kërkesë të shtuar, pasi patëm shumë projekte që kanë filluar, janë edhe në vazhdimësi, dhe në pjesën e paneleve diellore dhe në infrastrukturë. Gjatë vitit të kaluar, tre banka të nivelit të dytë kanë dhënë një kredi sindikale ose kredi të përbashkët për të financuar një projekt PPP në infrastrukturë me vlerë 26 milion euro. Kreu i shoqatës së bankave deklaron se bankat në Shqipëri po operojnë së bashku për të ndarë riskun kur projektet kanë vlera të mëdha financiare. Ndërkohë që dhe sistemi bankar tashmë është një konsoliduar, është në pozita mjaft të shëndosha financiare dhe të shohim një kërkesë gjithmonë në rritje për kreditim. Mendojmë që do të jetë njëtë në vazhdë me vitin 2021. Përsa i përket PPP-ve ose kontratave, ne i shohim si çdo biznes tjetër, pra si çdo projekt, i analizojmë me kujdes dhe për ato projekte që ne mendojmë që risku është i menaxhueshëm, ne mund të financojmë. Ka pasur raste edhe vitin e kaluar që ne kemi financuar dhe për herë të parë, në sistemin bankar kemi pasur ato kredit sindikata që quhet, ku disa banka bashk mblidhen për të dhënë një kredit që mund të jetë në vlera të konsiderueshme. Bankat në vend kanë dalë me një fitim prej 19 miliard lekësh gjatë vitit 2021, i cili rezulton se është një ndër nivelet më të mira të arritura gjatë viteve të fundit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.